Ekrani televizionit Planet ju sjell të pathënat e VIP-ave, kur mbyllin terën e zyrës dhe flakin kravatën. Familjet ku ata janë rritur, pasionet, ëndrat e fëmijërisë, kujtime dhe mbresa nga mësuesi i parë, deri tek universitetet që u diplomuan. Gjithçka për guston, shijet dhe sekretet që ata duan të na i thonë. Si i kanë ndërtuar marrëdhëniet si bashkëshort dhe si prind, ku ndahen dhe ku bashkohen me politikën, synimet për majat që duan të arrijnë. VIP-a në detyr, VIP-a të thjesht, në jetën private dhe shoqërore. VIP, nga Elinda Sulejmani.